Gjatë vizitës së fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ministri i mbrojtjes i Kosovës Arment Mehaj përpos takimeve me rëndësi dhe mbështetjes që mori nga amerikanët, dha edhe një lajm tjetër. Kosova i ka ofruar Shteteve të Bashkuara mundësinë që të krijohet një bazë përhershme ushtarake amerikane në vend. Këtë ofertë Mehaj ja bëri vetë në sekretarit të Departamentit Amerikan të Mbrojtjes. Ofertën e kam afruar nga jo vetëm si ministri i mbrojtjes, por e kam koordinuar me pjesë të qeverisë edhe presidencën. Kjo ofertë është nga ana jonë. Atë ofertë ju kena tash përball Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ata do e shqyrtojnë ofertën edhe do të kemë diskutime më të afta. Ne jena në koordinim si për këtu, ku kena informata më thella, nga dy pale do informojmë. Një hap të tilla po çfarë do veprimi që çon përpara marrëdhëniet Kosovë-Shtetet e Bashkuara, i mbështet edhe opozita, por sipas përfaqësuesve të saj është jo serioze që të bëhen premtime, të cilat më pas nuk realizohen. Çfarë do rrit angazhimi shtesë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj që është shumë i rëndësishëm për vendin tonë. Mirë po, ju e dini që prezenca ushtarake e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë nuk mungon. Ne kemi tashmë një bazë mjaft të rëndësishme siç është Bon Stili dhe mendoj që para se me shku qeveria e Republikës së Kosovës me fol për punën e prezencës ushtarake, e cila është në mjaft rëndësishme për vendin tonë, po që është prezente, mirë është me trajtu çështjen e gazit. Do thonë, mos me refuzu një projekt të tillë. Marrëdhëniet bilaterale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës jo vetë janë jetike, po janë marrëdhënie të ndërtuara tash e shumë vite. Duhet t'i ruajmë si sytë e bollit. Dhe nuk mendoj që ndihmojmë marrëdhëniet e mira me Amerikën të dhonë zotime publike, rëndime publike të mos bëkur gjë. Rasti konkret është me MCC-në. Para se me bo një bazë të krymë punën me programet amerikane që i kemë këto. Pra këtë qasë është jo serioze. Generali Kadri Kastrati, i shef i forcave të FSK, e mbështet këtë iniciativë. Si pas ti, kjo bazë do e bëjë Kosovën më të sigurt në rajon dhe do e mbështes ekonomikisht. Me prezenca amerikane, ne kishëm e qenë shumë atë sigurt, daj dikuj kush pretendon që të ketë pretendime teritoriale ndaj Kosovës, në aspektin ekonomik, do të kemi më shumë thyra në Kosovë, do të kemi vende pune, për arsye që ajo bazë do të pusonte edhe një numër të madh civilëve. Pastaj aspekti geostrategjik i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që prezenca në Ballkan, posaçërisht Kosovë ku jemi shtet pro-amerikan, do të ishte shumë e dobishme për mos me lyrë rost dhe ndikimin e tyre këtu në Ballkan dhe në aspektet tjera të sigurisë dhe për forcën e sigurisë apo ushtrinë e Kosovës do të ishte shumë e rëndësishme për arsye që nga amerikanët do të mësoni këtu shumë, do të kemi dobi të shumë fishta në shumë fusha. Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht kanë një kamp pushtarak, të quajtur Bon Stili në lindje të Kosovës, i cili është pjesë e forcave paqëruese të NATO-s.